Mirëmëngjes, Adin, mirë se erdhe në studio. Mirëmëngjes nga ora 7 me një muzikë Afro House. Shumë e mirë. Arden, faleminderit shumë, po më duket që bosi si kolegi jone. Gjithmonë e mendoj që Ardini ka punu dikur. Po, dhe më mendojmë se s'po e në Klan Kosova me punu, ja bëjës edhe pak. Sa të rritna. E di sot mësona me folë mirë ashtu. Të kemi shpallë një herë edhe mësafirin e vitit për shkak se këthy rekord të paracitjeve. Po, pa ta moni dy shek edhe flesha qështë. Dy shek të komoditës. Po. Mirë, kësuar, vjen Ardini në studio, e dim që vjen veç për të mira, lajmet mira, veç andresht rrëth unumi që nau ka bu pjese i të aspo një ko shumë të shkur për 5 vjetë, ka rritë më bu një prej festivalive ma të rëndësishme për shqiptarët, por besa edhe për ndërkomtarët. Êshtë e vërtet, këtë vetë lancojmë edicionin e 5 tonë në festival, gjithë gjithmonë në shëngjen të Shqipëris, në veri të Shqipëris, ku ideja dhe filozofia dhe strategia e neve bashkë me Republikën e Shqipëris, apo me gjitha aparatin shtetëror të Shqipëris, është që të promovojmë turizmin e veriut të Shqipëris, e rivjerën e veriut. Tukje sjell turistë ndryshëm nga gjithë bota, përmes muzikës elektronike, përmes aktiviteteve kulturore, artistike, dhe këtë kemi arrit ta bëjmë brenda 5 viteve për një kohë të shkurt, dhe kemi fut unumin në top listat e festivaleve botërore, ku këto vitet e fundit është vizitu nga një numër i madh i turistëve nga gjithë bota dhe Evropa. Po, pra ndikim shumë të madh edhe... Për një kohë të shkurt. Një kohë shumë të shkurt. Për një kohë shkurt, të cilët nuk e kemi prit as neve. Si që din të gjithë edicioni post-pandemik ose pas karantinës, ka shënu një sukses të jashtë zakonshëm, sepse është mbajt festivali i parë në Evropë. Dhe këpër këtë arsye, një për arsyeve ka qenë që gjithë Evropa e ka vërshu shëngjirin Shqipërinë atë kohë, sepse kemi qenë të mbyllur edhe kemi pas nevojë që dikush i pari ta thënë akullin dhe ta rikthen jetën artistike, muzikore dhe kulturore në Evropë dhe më gjërë. E dim që ajo pjesë e Shqipërisë shëngjini nuk është vizitu, ndoshta nga të huajt, nga ndërkombëtarët, fokusi ka qenë në pjesë të tjera, shumë pak në fakt e kanë eksploru, dhe tani më shumë një ndryshem të jashtëzakonshëm të asaj pjesë. Kjo është edhe ideja, veri e Shqipërisë ka shumë vendet bukra dhe kolleve për të eksploruar. Rana Hedhër është një bukuri e rallë natyrore, e cila ja vlen të vizitu dhe të eksplorot. Normalisht, Numi ka ndiku shumë që të vizitohet edhe më shumë nga Shqiptarën, nga Kosova dhe më gjërës, edhe nga Evropa. Dhe këtë jemi duke e bërë gjdo vit. Është në gjini dhe më gjërë ka një infrastrukturë ko gjatë mirë soj për këtë shtetërve. Më thonë, është në gjini ka me rethin me bashkinë e lejës kombinimi 20.000 shtetër. Wow, 20.000? Po, 20.000 me apartamente, me banesa, me hotele, kështu me radhë. Është një pikë strategjike midis Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, aeroportin e ka një orë largë dhe kjo është arsyeja kryesore pse ne kemi zgjedhur shëngjirin e Shqipërisë dhe normalisht mi dakordu që me gjithë aparatin shtetëror të Shqipërisë ta bëjmë një festival ku përmes muzikës të vizitohet ajo pjesë e Shqipërisë e cila ka nevojë më shumë të eksplorohet. Definitivisht, edhe që ka e bërë ma të rëndësishme janë kombinimi elementeve, që do është ajo shumë thjeshta, por muzika, plajji, mali, pishat, tete, gjithë qka. Gjitha këto elementet e bojnë unumi një, become one. Këtë vetë dojmë bojmë nga data 6 qeshor, dhe 11 qeshor, që i bjenë 6 dit edhe 5 net. Neve kemi publikuar një program të madhë artistëve të ndryshëm të muzikës elektronike, dhe kemi publikuar në platformat tona sociale programi se kush ku do luan, në më thonë festivali fillon të ejnëtën dhe mbaron të martën. 5 dit, 6 net. Jo, 6 dit, 5 net. Ashtë të tibje. Njëjtë, ashtë të. Nuk shku aljarë. Dhe këtë vit kemi artist të ri të muzikës të cilët Kjo Raduja, kjo është një artist i famë shumë nga Rumunia, kjo ka qenë, po ka ardhë prapë, se përpothojnë aman zaman më ardhë prapë. Dhe kemi artista tri të cilët nuk kanë qenë pjesë e unumit. Kjo është skena kryesora apo main stage, shetë disot huaja dhe duke kërsi, duke valzu, duke uknaqë. Kemi Anfisa Letiagon, është një për emrave kryesor të programit, është një italiane nga Napoli, cila përshënon
një sukses të jashtëzakonshëm në për festivalet të ndryshme botërore. Edhe ne përmendohemi që t'i përshtatëm me trendit dhe të sjellim gjithmonë diçka të re në program, edhe duke i sjellë trendet më të reja të muzikës. Është Dub Fire, është Ricardo Villalobos, është Sonja Munir, është Ogazon dhe Ryan Elliot, është një dyshe shumë e famshme nga Berlini, të cilët vinë për herë të parë. Janë artistët Shimza, Gene Jeans, si dhe shumë të tjerë, dhe më thonë janë bitelet artistë të muzikës elektronike, me të thonë dhe nuk i mbajtë gjitha mend, se janë shumë, por njerëzit të cilët dëshirojnë të dinë më shumë, kanë në website-in unumfestival.com, kanë edhe platformat sociale Unum Festival, aty gjindin të gjitha informacionit sa i përket programit, akomodimeve, programit artistik i cili është ndarë në ditë caktume se kush ku dhe kur do luan. Edhe normalisht, po, dhe janë skenat, edhe normalisht njerëzit mund t'i blejnë biletat në unumfestival.com, Rave Travel, po, në më thonë është faza e para fundit e biletove, bileta për përmendit është 79 euro për gjitha ditët dhe netët e festivalit, ndërsa, ndërkohë, do organizojmë edhe transport nga Prishtina për festivalin dhe anasiltas. Pra dhe gjithë dhe transporti po, më shumë. Po, gjithë mund, dhe më thonë, si gjithë një. Po, le t'i përcjellë në mediat sociale tonë aty, shpallosim informacionet ko pas kove. Dhe qka është e rëndësishme është që jeni shumë ofër qytetarëve, sepse shoqë që vazhdimisht postoni edhe në media sociale, por kur kom hynë në web faqe, edhe heqë mësë me ditë ka i vjenë Shqipëria, gjitho informacioni detajuar veçanërisht për në dërkomtarët, po. Si munden me arritë deri në Shëngjen, po. Transporti, pastaj... është gjithë shka organizuar, dhe më thonë për gjithë turistët nga aeroporti deri në Shëngjen, janë ekipet e vullnetarëve tonë që i presin, i orientojnë, janë autobuzat, janë kombit cilët shkojnë për aeroportin në Shëngjen dhe anasjeltas, dhe normalisht i gjithë institucionet i Shqipërisë angazhohen që ta kemi përkrojen, që ti presim turistët sa ma mirë dhe të kenë qasje sa ma të leqë që të fundë në Shqipërisë dhe të vinë Shëngjen, duke po të parasysh që është interes tynëve që vizitohet një numër i madh i turistëve në qershor, në fillim të sezonit, edhe Shqipëria është duke bo bëm fantastik saj për këtë turizmet, edhe ne përmëndojme të ashtu ta përcjellemi edhe ta shfrytëzojmë këtë bëm që e kanë për mes muzikës, festivaleve, kështu me radhë. Dhe mirë po bëshëm. Si presim banorët, Andej, sepse dhe për ta është një veshqëllonjës sezon? Mire presim banorët, sepse është në interesin e ty në të zhvillohet ekonomia për shtetit lokal. Normalisht për ato ditë të festivalet Unumin e vizitojnë rreth 20.000 turist nga Kosova, Shqipëria, nga Evropa dhe bota. Normalisht është një interes ty nëvë që ti presin turistët sa më mirë, tjetë mikpritja sa më mirë, tjetë shërbimi, kualitetet dhe profesional, normalisht ajo pjesë gjithë vetë përshkon të zhvillu, të perfekcionu, edhe normalisht besoj që edhe Republika Shqipërisë edhe Komuna e Lezhës apo Prefektura Shëngjinit do të investojnë më shumë në infrastrukturë, në rrugë, në gjelbrem, në pastërti, në drita, kështu me radhë. Dalë nga dalë, gjitha. Avash. Shumë që është halon në ndërtim, do shta për dikët... Po, ka shumë ndërtime, po, përsho rezorte, ko gjatë famshme që e nduk e bonat pjesë, dhe uroj që edhe infrastrukturat të regullohet dhe vitës pas vitës, sepse ka nevoj që njerëzit kënë qasje sa më të letë, si me kere, si me qabudim, motocikleta, bicikleta, shatora, e kështu më rrallë, që të kënë qasje në Shëngjen. Po ndalëm vishë pak të kë stage, skenat. Skenat, po. Gjena bo dhe na, së pëdim gjuën. Shtë pine stage, një prej ndërshka skenave që preferuat shumë, po një kosesh dhe main stage dhe beach stage. Po. Êshtë ndome në tri pika ku shdo mundet me gjithë vetën në se cilën pjesë. Po, është një stage edhe në deti, në njërë të mullat. Edhe në deti. Po, mire. Êshtë afër plajët. Po, i kemi tri skena,
Beat stage është bje stage i pari i cili hapët, mm-hmm. edhe i cili preferot të vizitot apo frekuentot gjatë ditës. Sidomos gjatë perëndimit të diellit, pas orës 6 është një ndjenjë shumë veçantë, një bukurie shumë e veçantë. Duke dëgjuar muzikë, duke perëndu diella dhe njerëzit duke bë plazh ose duke rrezit ose duke ola. Pas atyt vazhdohet te main stage-i, mm-hmm. i cili hapet në ora 10 dhe punon deri në ora 7 mëngjesit, pastaj main stage-i. Mm-hmm. Apo skena e pishave, siç thënë aty është më e preferuara për të huajt dhe për të tjerët. Është një stage i cili muzika nuk ndalet për 24 orë, sepse është i gjithë mbuluar me pisha, është flat, është gjelbrem, është aeropostër. Edhe ajo është në normalisht stage-i më i preferuar të gjithëve. Edhe më luhet muzikë pak më specifike, house minimal, tech house e kështu me radhë, nuk është muzika shumë e rëndë. Dhe normalisht njerëzit e frekuentojnë ato kohë pas kohë, se dikush i shkon mëngjes, pastaj vjen natën, domethënë stop. Frekuentohet nga bdenës, njerëz si mendrime. Edhe aty punohet tri ndrime. Më thonë janë menagjera, stage menagjerat, DJ-at të cilët, sidomos DJ-at të cilët ndronë 2-3 orë e kanë program, mm-hmm. dhe më thonë futit një DJ 2-3 orë, pas taj dhe më thonë e kanë programin e vetë. Normalisht, pak para festivalit do i publikojmë edhe me orare, se wow. u shkualuan edhe njerëzit mund ta bëjnë një farë planifikime mm-hmm. para pra kur shkojnë festival, se ku kanë dhe dëgjojnë, dhe kështu preferohet dhe më thonë kur kanë një festival, e bën një farë plan, okej, okay, do të dëgjoj këto, të pramë të në këto, masi të shtunë në oshë është kë, e kini farë, agendje dhe të se qka do bësh dhe këtë të dëgjosh e kështu më rrë. Duket krejt, njerës që i njohë, veç andrëshim pak më tri, planet e pushimeve i kanë botu u bazu në datat e unumit, pra nga datat 6 dhe më 11 që shumë. Nga bëhet qepi, se është bëhë më tradit unumit, edhe është bëhë pa tjetër të vizitohet nga fillimisht nga shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët e Shqipnisë dhe më gjërë. Edhe është rëndësishme tjetë prezence e madhe të tynë dhe përkroje të tynë. Përkroje në kina shumë të madhe të tynë, në bëhë qepi këtë gjë. Edhe normalisht një përkrojmë edhe artista tonë lokal, të cilët janë gjithmonë pjesë e unumit, duke i përmendë disa, është Secret 47, Genti, është Altim Bushnjaku, i cili ka luajt pak para disa jave në Rumuni, në një festival shumë famshëm, nuk ka bërë shumë qefi, është Lek Berisha, është Mimi, është Anita, është Gemza, është Bliburni, Pumio Space, si dhe shumë të tjerë. Ata gjithmonë janë pjesë e programit të unumit, edhe është rëndësishme për tyne që ta promovojnë muzikën në një audiencë të modhe ndërkombëtare. Edhe në këtë rast mund bëjnë kontakte, edhe ta shpërndojnë një rjetin e tyre në për Evropë, duke patur parasysh që këtash e kemi liberalizimin e vizave, dhe është shumë e lehtë për artista tonë që të depërtohet në për skena ndërkombëtare apo në për festivale ndërkombëtare. Vetë se ka fillu kjo më bo, edhe besoj që në muajt dhe në vitet në vazhdime, rjeti ton i artistëve do shpërndohet sa ma shumë, duke po që Kosova ka me të vërtet artistë kualitativ, si në fushën e muzikës, kulturës, artit e kështu më radhë. Ta është shkoa me shpërthyë edhe është shkoa me shpërthyë. Në skenat në tërkomtare. Po. Qëka du më pas për asyrë sytuarët që vinë gjatë këtyre ditëve atje? Ata që vetë që kanë bu planet, po i shikojnë t'i kemë? Me pas për asyrë që më stilojnë momentin e fundit biletat dhe akomodimet, t'i prenotojnë më heret, tjetër të kam parasysh t'i marrin këto kremat për më. SPF. Po, tjetër që kam e pas parasysh të mos bëjmë probleme, mos marrin me vetë armë të letë ose lëngë narkotike, që ka bëdi une. Duke po tërë parasysh që kemi një sigurit madhe saj përket sigurimit të festivalit, kemi përkrojën e policisë, ushtrisë, sigurimit të Shqipërisë, që unumi t'jeti sigurume dhe mos ketë problemet në natyrave tila. Nuk ka rezultu me probleme edicionet? Jo. Nuk arrojmë që edhe kjo edicionet? Ka, diska, po. Incidentet janë të zakonshme? Po, ja, si incidentet vogla, po diska kështu e madhe diri më tani nuk ka ndodhë dhe uroj që mos në ndodhë. Sepse njerëz vinë aty për të knaqë, për muzikë,
për të njoftu njëni me tjetrin. Kjo është gjithë ajo filozofia, koncepti i festivalit të Unumit, që mdojmë sa më shumë të shpërndajmë pozitivitet, muzik, njerës të vinë të pusqeshin, e kështu më në. Rrëth 20.000 veta është vizituar me dizionet e kaluar, asë dhe mos të fundet. Sa pritë të jetë numëri këtë vetë, a djetë apo? Vendi nuk djetë, po si pas parashikimi, paka shumë dhe sigur vitin e kalum. Po normalisht shtunën në vërshot shumë nga qytetarët të Shqipëris, edhe ta të shovem se, po besoj që i numëri do jetë më i masë, e gjithë vetë vetëm shkon duke u rritë 20-30%, edhe përna përqen kjo rritje dal nga dal që po i bëhet, se që thotë populli, pasulli i sheshëm është kur zgjitë ka dole. Edhe Unumi i sheshëm po. Vetë, falimderit shumë Ardhin që këtë doktë. Falimderit edhe juve për hapsiren, për përkohen që nga kejtë bëhet që nga dita, por e vlerësojmë shumë, edhe urojmë që edhe vitet arshme të kemi një bashkëpunim t'il, edhe ju mirë presim në nëmë dvinë edhe ju pak që plodhani nga kjo rutinë e punës që kene. Me shumë knajtë si kemi edhe ne. Edhe arsye dheri atje, shka këtë Unumit, po një kusisht edhe dëshirë. Po, pa tjetër. Dojnë pak nga kjo rutinë. Pa tjetër.